A ki harua? A ki haru që janë asi grasht e cilat duket sikur ton jeta peshon mish po ato atë tyne e prap nuk dorzohen. Asi grasht e cilat mundohen me bat shto gjatë bukur të përsosun edhe me copa, edhe me grima. Asi grasht e cilat luftojnë për çdo ditë, jo me gjerën pa drejtat e tyne si i din mirë drejtat edhe jetojnë apo barazin, por pojnë gjithka vetëm për me shndru, me transformu. Kjo shin beku këta gra, kjo shin beku këta persona, prejmen ju përgjojnë aty në grave të Ungjillit, të cilat e shosnojnë Krishtin gjithkon, që marrin lajmin e gëzushëm, që transmetojnë gëzimin, që transmetojnë bukurin e jetës, edhe dashnin për me jetu derin pikën e fundit, por ma bukur është që bajen nim, me ju ban nim dikuj dhe me thanë, me kenë dore Zotit, dore Zotit që vepron, dore Zotit që prind marrin, dore Zotit që shton jetën dhe e marshton atë.